që Bashkia Tiranës ju shërben qytetarëve të Tiranës kudo ku ndihet nevoja, pa diskriminim midis qendrës dhe periferisë, me një vëmendje të veçantë sigurisht për ato zona që kanë mbetur jashtë vëmendjes dhe janë neglizhuar për dekada me radhë, është po kështu tregus i qartë se ne flasim me vepra dhe jo me fjalë, i mbajmë premtimet tona, premtim pas premtimi, rrugë pas rruge, cilësia jetës në qytetin e Tiranës po ndryshon. Ne jemi të vetëdijshëm se puna që na pret është akoma e madhe, sepse dhe nevojat në qytet janë të mëdha. Por po kështu, Bashkia Tiranës dhe unë personalisht jemi të vendosur që të gjitha angazhimet e shprehura, jo me fjalë, por me buxhete, të konsultuar me qytetarët e Tiranës, t'i kthejmë në vepra në çdo cep të qytetit për t'i ardhur në ndihmë banorëve, për të përmirësuar cilësinë e jetës tyre, për t'i shërbyer atyre